Ti pune ka zhënë se ti nuk e danë, apo ti nuk po mishe me majtë, nuk mund është mi kultivu në në përgjësi dojmë kafshë, dojmë të gjitha kafshë, dhe më pavarësisht qëfarë jo në api dojmë dhe suksesit të nëjë s'po mungoj këse unë shpesh po me, me konë që i manë njëri veç për me përfitu nuk po më i keme përparu. E nëse i donë atëherë s'kime pasë shumë vështërsi se kjo punë që nuk ka orarën këta, pëllin, shpesh herë unë është i me konë të shpia të nëjë të sheki nevoj, ka diqka kafshë, nëjë të lashë, nëjë smundje, jo nëjë lindje, nëjë as dhe vetë orën sa që ishte e as dhe vetë a ki fest, a ki darësim, a ki dekë, dhe mund të jetë non stop i angazhume, po do të me dashni gjithë qka parët.